Je Fito prap. pagujt o Klevis, o pra të shohën, je pagujt. Ke marrë lek. Me mua s'flisni dot ju. Me na Po ke, tjetër po flisni o me e një ke çato. marrë Me mua lekët, s'flisni ke dot. marrë lekët vëlla që ke bërë show. Okej. Je E di dhe paguar. populli, po. Po më Ja, bëni mbylla, më shumë mbylla. se ti më në live. O Kleviso, Mbylla. kur vje Bujar Shamili, knon muzik, merr lekët. Normal që do knoj. Ore, lere Bujar Qamili, ne po flasim ne për lojë këtu, lere Po pra, Bujar Shamili, kur e thret ndasën, merr lekët vllai. Do knoja i s'ka ka shko. Edhe Libroni këtu, oficial. kur vje këtu, merr lekët, do bësh show se s'ke ka shko, se merr lekët. A të pëlqejnë ato motorrat, avionat që ti O mirë, hajde prite si dënim o Nazaro, pse do t'i dorish si gangsteri foto? Ha? E shtëpisë. Hajde prite si dënim, se jemi para bashka. Jo sa nënë sa babës. Bëjde ti dënim Nazaro dhe të shkojmë. Ushtram Të çun. shikojmë, të shikojmë, unë po të Po të shikojmë le. Unë po Ai, të po them të Se s'po shkojmë, bësh dënimin Nazaro. Nazaro, me dënimin Nazaro. Ti edhe s'kollitesh me ekip, edhe do të bësh qefti. Po ku Edhe ke s'kollitesh ti të bëti qefi ty Nazaro. O shok, unë gjej Luan. Po qa Luani, ku ke gjuhë njerëzit, do gjysh ti Luan, ku ke gjuhë njerëzit ti vëlla? Ej, Po qa po thua ti do gjuash ti Luana, o që e mendin. Ka thënë tondi, o plak. e qa na ka gjetë. ma. Pse Ju vetëm me kafe, tjetrin? ishin si ta që Luan. Ku ja din zhapin tjetrit ti vlla? Ku ja din zhapin tjetrit? Azat. Po qa do bëjmë si morën, loko? Ha, Hajde i ma një maçe mo, hajde i maçe, ku ta shkoj. Tulli maçe, ty pse qa ku E, ose ti po kam Jo. shok ku live mo. Ku gjeta ty baçe, tulli maçe? A, shikon o Një la. minut. Dakor, dakor, dakor. Do të lëviz. Po Një ti di na ke. ujë, la. O zoti Çela, po ti na Po ke shok. kupton ne? ti? O zoti Çela, na ke shok ti ne vlla? Shok, shok, do dai, po le ti fute si sa o, la. Ore, o zoti Çela, po ti na ke shok Qa ne? ka djali, thon, le të humbi djali. Zoti Çela, kthe përgjigje kur flasin njerëzit. Ti na ke shok ne zoti Çela? Ore, la. Ore, na ke shok, na ke shok. Ore, Ore, se Luni, s'u ka thot parë tu, njerëz vllai, deri mos te na e mua, vi pa, re, thot, pa. Na ke shok, o zoti Çela, na ke shok. Po, te loja ime, kot. Zoti Çela, na ke Vetëm se shok. me dënime këtu kulos me juve. Fitova Zoti e Çela, na lojë. ke shok, zoti Çela, na ke shok. Kur ja fitoj, që me e O zoti Çela, o zoti Ja, Çela, na dënimi. ke shok ne zoti Kush Çela. na erdh ne këtu? Vllai e popullit na u dhe ne, ose vi. Edhe ne kur fitojmë. Tani, Ha, kur ta ha, lëmë vera, dënime këtu dyshe, jena vllezër, dyshe. o, shok, janë çuna që janë Nazar, shpërndarë për gjë botë, edhe sekundë, na valla. respektojnë. Kur besh me mua në lojë, foli lojës, mos ri kështu ti e vlla. O Kleviso. Mos ri kështu ti e vlla, se s'më flitet O loja zoti fare. Çela, o zoti Çela, se po flas me ne të kthe përgjigje, o shoku. Kleviso, kush ja u fitove atë Luani? Jemi do të folni, gjona vesh apo s'gjona, Kush ja vllai? fitove këtyre? Unë ja u fitova, jo tjerë. Unë i rraf ato. Luani na fitova unë, pesa pikë isha unë. Qa Luani Sa fitove pikë ti? ishe, sa Luani pikë ishe? fitova unë. Erdhi Emanueli, qa Sa fitove pikë ti? sa pikë ishe ti? Ore erdhi Emanueli, më gjudi Emanueli, qa fitove ti e vlla? Sa Sa pikë pikë isha ishe? unë, sa pikë ishe ti? Si ishte Qa fitove? Manueli, jo, nuk ishte Manueli, për lere Sa llafet. pikë ishe? Sa mori Manueli lojën. O qa fitove ti? Ti 20.000 pikë ishe, sa pikë Sa isha? pikë, për sa pikë e fitove lojën? Ore s'është mirë fare kjo. Ore, për sa Sa pikë? pikë ishe ti e vlla? Unë 27000. Po unë sa isha? Ti 200. Po ç'a të Isha bëj? 200 ke unë, o file. Prost. Po pra, po pa balja, sa Lim i. koha e kam marrë. Po Po, kush po, e mos fitoi të kishe, lojën? Unë e fitova mos të lojën, kishe, jo ti. mos të kishte Nazari ato 27000 kishte mbaruar lë punë loja jote, di Qa, çfarë? ti s'bëje dënim, ti ishe për qef të rroçkës. Aty në sikoja unë, jo ti. Ore, Po, po, pyete po, një herë se po, nuk e ka bë mute mu ky o Nazari, thoj, na ke shok ti edhe pyete një, na ke shok thoj o vlla. A na ke shok ti në Klevis? Po ju më keni shok mua ju? Po të pyeta Po. unë ty valla. Po qa, ju talli rroçkën me mua. Po ju doni ti na vetëm ke se shok, pyetje ore për ti mund këtë të njëjtë. përgjigje, ti këtë përgjigje ti shok, do këtë përgjigje apo ta lodhi ti o shoku. Ore, Na te ke ma shok- si përgjigjen se të dëgjoj, s'të kam bërë Po, ore, mirë kjo. po, po të kemi shok, ti na ke shok ne? Po, Hajde na gjune një mace. ti gjuna i maçe. Po s'kam, unë ju e dini që unë s'kam. Edhe ne s'kemi. kemi edhe. Ju e di që ju ti di që Ah, po doni s'kemi. dënime. Dhe të bëj djali dënime. Po pse ashtu është shoku, leku, Pse leku, thoni e? mua, pse më thua mua ti qetu dullaco? Për çfarë Pse më thua? shoku? Pse shoku do të mbaj me lek ty? 1000 euro. Po pse? Po pse qa? Shok jeti që më thua mua qetu dullaco? Jo, po problemi qëndron që ti e kërkon vet, ti po të bën dënime vetë. Si po ke- po vetëm. bra. Je në Po po them punë, dënime shoku. shtëpie, jo dënime Po, të Jo, dhe të më Je uli në mua ju fare. punë, la puna, la puna shoku. La puna. La Ulet puna me po, ty. jo la puna la ekstremi. O, La budalla. dënimi ekstrem. Me La 3000 dënimi lekë- ekstrem. 3000 La lekë dënimi shefi, ore. normal. La 3000 dënimi lekë që s'dodhin dar për dar. La Ore, dënimi, shoku. la buzëqeshja, la adrenalina që Okej, ta bëjë Klevis. Po 1000 euro, 1000 euro për Jo, qind më bëni të tre me njëri tjetrin të katërt. Me njëri 1000 tjetrin euro të për bëni qind, skema. dhe njerëzit.